mos rregullohet kur. Çashtu shkonte në situata, ja nisë dhe ndërprin. Jemi pronar që 80 vjet. Ne e majmë këtë rek kur kena pi ujin të, e majmë men. Kurse tash jo çipin uj, po desën të. Ec kur i kum pas 22 vjet në fshat. Po, në çështoz më në rrugë. Por sot, në 75 vjetë, sot se kam kuhën për në jetës në qëtë rrugë. E në qëtë herë në fundë që ka të mendu që për regulat i qka, këj pra dhe më dhe në tash, në nështë nuk përfeqtojnë, në albinëve që partinë e tina, për inatë politike, pra dhe më thonën, ndërpën punimet. Ka persona në afsit, ko vizora që jam të rezikuar, fëmi të vegjel, jetojmë këtu ku era është e pa të lirushme, pa sa që rishë dherës. Jemi pronar që 80 vjetë këtë. Ne e majmë këtë rekë kur këna pi ujnë të, e majmë men. Kurse tash, jo që pin ujë, po desën të, qëfar ere vjenë. Pëndime një që është orë era shumë të mërshme. Erë shumë të mërshme, ka mi, ka të tanë atje. Që shumë një qatë sezonit verës, ku s'muni duhet mi qelë dritarët edhe mi përvalu që të erë të mërshme? Qashtu, duhet mi mshelë dritarët, se su një lenë dritarët qelë për erës të keqë. Disa ditë më parë, gjykata e ndalej punimet në rrugën e. Po. A mendon që është politike mi DZV-së edhe lidhë këtë që ka punë? Po, si mas me e si një qytetari si eshtë, po do këtë që është në politike. Pse me nalë këtë projekt? Kjo projekt gjigant, me këtë projekt, kryetarit Prishtinës i shtohet mandati edhe 8 vjetë. Bos ti projekti, përdu që e mërë dhe 8 vjetë. Që kjo rrugë, unë si qytetar i linë dërën e rritën në midis Prishtinës, kjo e shkarkon Prishtinës. Unë në shpitem, mas teatrit komtar, pi që tujtë shkoj për më qelë që kjo rrugë për 7 minuta, kurse sot i bëjë gjysore. Pra, si që përshojmë, banorët e rrugës A tashme kanë bëjtër pankat, jenë të kanë bëjtër pankatër një duar, edhe jenë të bloku rrugën, jenë ofër kolektorit, i cili përbër një shumë të meshme. Cilë është asyja për te sësët? Në ndeshë për mësafir jam këtu, i ke mua të për. A për të ngonë që ka herë, që është orë stash? Jo, te për që pasia që është të ngonë kjo. Kjo është shumë e pa vezë. Mos pështiri është për banër që banërin këtu, ata s'kam se të lonë në dera në dritare, hapër për jeres që vjen këtu. Më ndonë që është drejt që ka për te? Jo, kjo është drejt për të sështë. Shumë e vezë. Edhe për ju. Shëndetje zëdi, Ejlo, cilë është arsyeja për tesë sëtë? Krimi e kushte normale për jetesë. Vetë po e mnini herën, po e shirin sajën banor të rezikum. Rrugë, punimet në rrugë, jëndërprej. Të vjetrit duhet të ecë në rrugë, s'ka trotuar, s'ka asgjë. Kjo lagje kërkan vëmendje speciale, se që ka persona në afsit, ka ofizora që jam të rezikuar, fëmi të vegjel, jetojmë këtu ku era është e pa të lirushme, pa sa që rishë dherës, kërkojmë kushte normale për jetesë, asë gjë ma shumë. Nuk është problemi banorve gjykata, asë për shteti lokal, asë për shteti që ndronë, neve këto nuk na interesojnë, neve na interesojnë me kryu kushte normale për jetesë. Mas pare që sa vjetë, që kjo erë, nuk ka koshe ban kërkon këtë mbeturinat e Prishtinës, prej matë e 1, matë e 2, këtë për jesën që sajtë e gjithë dhe e me gotë, nuk e na mujtë për më shkajo dhe për biza me dalë me qenë dritarët. Që që bërë një gjatë sezonin të zverës, ku dritarët me qenë dritarët? Dritarën së mundë me qenë, dritarët në bëllën jenë që ku jemi banorë kësaj lagjes, kosh nuk është të interesu për këtë punë. Nuk është që është... është në qitë gjendje që? Kjo është Kjo është mate, kjo është edhe prapashme, për i mas të ufte, kjo është gjithë qështu. Që kja jenë është gjithë qështu, po kush nuk është të interesu për to. Për i mbyllin në rrugët, plakt 75 vjetë, në përlëshën e për rrugë, i mbyllin në rrugët. Shurën vetë që është rruga, ki mundësi që të me jetë në qitë rrugë? Jo, valaj, nuk ka mundësi. Unë e kum jetu, kum ecë, kur i kum pas 22 vjetë, në fshatë, në qështu zmin rrugë. Për sot, në 75 vjetë, sot se kam kuhen për në jetës në qëtë rrugë. E në atë anini farë erë e shumë të mashme, sëta. Po që qoj, erë është shumë e keqen njoj. Vëndës më mëlej me qenë në këta, më kujdes për përshëndetën e këtyni banorëve, këta për kundë në zhito më dhe një rëgjekojnë ma shumë banorët me këto viruse, me këto bakterje, që 10 vjetë jemë të jetë. Një erë ka qenë problem shpronësimi. Ta shu që rëzotit u kry shpronësimi, vëndës me qenë të ljumë të sa ma shpet me kry punimit, ta në kohën kura ma e mira, pra të më dhe në ndërprejnë,
tak dikush halla dyt e gjykatit më sigur e jep, që jëm i sigur dhe më dhënë që kjo është një vendim absurd, që me nëllë shkalla e parë dhe më dhënë punimit, pa kur farë logike, po kur e jep shkalla dyt, kam më dhënë pik dimit, kur punimit, shkanë më mujtë më kry shkaku i kushtet klimatike. Edhe kam më vazhdu prapë njëta. Edhe dhe më dhënë kam më vazhdu njëta, dhe më dhënë me tjetin avaz, qështu pra më dhënë të alin penges, dhe dhënë e si, a, na, si banor, gjdo herë pra dhe më dhënë për gjikomi, dhe që su një apë në, jemi dhe më dhënë burgosun, përish me thonë, më dhënë, në një formë burgosun jem, as ku dhe me qëllë dyrë, as dritarët, era, kese, viruse, bakterje, fija, në shkojnë gjdo dy mujë, pra dhënë të mjeku, marën gripe, marën tënat, kështu që faktisht kështë turp është, pra dhënë, turp është, edhe asë, unë vetë kom votu për Albin Kurtin, e që të herë në fundi që ka të mendu që për regulat i qka, këj pra dhënë, tash, në ashtë nuk përfeqtojnë, Albin vështë partinë e tina, për inatë politike, pra dhënë, ndërpën punimet.